Bizneset shqiptare kanë krijuar gjatë periudhës së pandemisë 185 milion euro detyrime të papaguara ndaj tatimeve. Të dhënat e drejtorisë përgjithshme të tatimeve tregojnë se borxhi tatimor i krijuar 12 muajt e fundit arriti në 22.7 miliard lekë, duke zënë 19% të stokut total. Eksperti kontabël Cotiraj Dhamo shpjegon se një situatë e tillë ishte e pritshme për shkak të pandemisë, por tashmë duhen marrë hapa konkret për rekuperimin e këtij borxhi. Në kushtet e impasje paguse të shumë bizneseve, në kushtet e kufizimit aktivitetit, në kushtet e të themi mos pagesës dhe nga reciprokisht klientët me furnitorët, do krijon të pa tjetër dhe pasi paguse për subjekte, për pretatim pagusit. Një situatë e tile krijuar e vështirë nga pikpana financiare, pa tjetër që kërkon që të gjendit një zgjidhje. Dhamo kritikon menaxhimin e borxhit tatimor, kur pjesa më e madhe e ti i takojnë subjekteve me status pasiv. Një subjekt nuk mund të kalojë në status pasiv nëse ka detyrime. Normalisht dhe për mua është mund të jetë dhe spekulative nga të dy palët e përfshira në këtë proces, pra sepse ndodhë që një biznes ka detyrime, kalon status pasiv, pezullojnë detyrimet, krijon një biznes të ri, në një emër tjetër apo në formë tjetër dhe vazhdon përsëri dhe kështu hapën mbyll detyrimet mbeten atje. Shuma e papaguar për kontributet për sigurimet shoqërore dhe shëndetësore vlerësohet në 17 miliard lekë. Megjithatë, pjesa më e madhe e borxhit i përket pagesave të munguara për TVSH-n dhe tatimin mbi fitimin.